Mirë mbrëma të nderuar shikues të dy CNN, të njihemi me kushtet e motit për 24 orë në vijimor, të cilat do të vijojnë kryesisht të kthjellëta, të paktën paraditja. Në pjesën e dytë të ditës kemi një shtim të vranësierave në të gjithë territorin shqiptar. Do të kemi një rritje të lehtë të vlerave termike në mëngjes, më së shumti në zonat perëndimore, ndërsa vijon minimumi tjetër rreth 3 gradë në zonat malore në juglindje të vendit. Maksimumet ngjiten në 24 gradë Celsius, kryesisht në qendër dhe në zonat jugperëndimore. Do të kemi erë me shpejtësi mesatare, drejtimi i saj do të jetë fillimisht juglindor dhe më pas jugor në pjesën e dytë të ditës. Dhe konkretisht sonte gjatë orëve të natës, por edhe paraditjen e nesërme, territori shqiptar mbizotrohet kryesisht nga moti i kthjellët. Vranësira do të jenë sonte gjatë natës, por edhe pjesën e parë të ditës së nesërme, të lehta dhe kalimtare dhe më së shumti në zonat lindore. Pjesërisht her pas here duke ju afruar orët mesditës, kemi edhe në zonat qendrore vranësira kalimtare. Deti nga Lezhë dhe deri poshtë në Saran do të mbetet i kthjellët. Në orët e mëngjesit kemi një rritje të lehtë të vlerave termike, kjo kryesisht në zonat perëndimore, por edhe në veri. Megjithatë kemi në zonat e thella në juglindje, kryesisht qarku i Kolonjës, Kolonja dhe Devolli do të kenë rreth 3 gradë në orët e para të ditës, ndërsa 4-5 gradë pjesa tjetër e zonës malore. Në shtrirën perëndimore, termometri luhatet nga 10 në brendësi të territorit deri jo më shumë se 12 gradë Celsius në vijën bregdetare. Sikundër e tham, në mesditë në pjesën e dytë të ditës kemi shtim të vranësirave në territor. Megjithatë, nuk do të ketë rreshje. Vranësirat bëhen të dukshme edhe në zonat perëndimore dhe kryesisht në lindje, por nuk priten rreshje gjatë ditës së nesërme. Termometri mesditës shënon një rritje me 1-2 gradë, rritja më ndjeshme do të jetë pikërisht në zonat jugperëndimore dhe në qendër, ndërsa edhe në zonat malore termometri maksimal luhatet nga 17 në zonat malore juglindore deri në 19 apo lehtësisht mbi 19 në Kukës dhe Has. Në shtrirën perëndimore termometri luhatet përgjithsisht do të qëndrojë në veri perëndim dhe qendër rreth 22-23 gradë Celsius, ndërsa 24 do të kemi në qarkun e Elbasanit, Fierit dhe të Beratit. Pjesa tjetër edhe jugperëndimi dhe ska jugor rreth 23 gradë Celsius. Çfarë do të ndodhë për 5 ditë të vijuese? Mbetemi në kushtet e motit me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, jo vetëm ditën e ende, por nga e premtja dhe deri ditën e diel, vranësirat do të jenë të dukshme, krijon mundësi për rreshje krejt të pakta në zona të izoluara, sasi të papërfillshme. Po ashtu kemi rritje të vlerave termike si në mëngjes dhe në mesditë, duke kulmuar në fundjavë me rreth 6-7 gradë në orët e para të ditës, vlera minimale në zonat e thella malore dhe maksimumi përgjithsisht do të qëndrojë rreth 26 gradë Celsius. Fillimi i javës tjetër sjell vranësira më të zhvilluara, rrjedhimisht edhe prezencë të rreshjeve kryesisht në zonat jugore dhe në qendër për të hënën, ndërsa të martën thuajse në të gjithë territorin shqiptar kemi një rënje të vlerave termike vetëm mesditën e së martës, ku maksimumi zbret në 22 apo 23 gradë Celsius. Tedim një vështrim në Ballkan, cilat do të jenë kushtet e motit për 24 orë në vijim. Kthjellimet mbizotrojnë pjesë më të madhe të Ballkanit, vranësira të dukshme do të ketë nesër në mesditë dhe në vijim në zonat perëndimore të Ballkanit, ku në veri shumë vonë në mbrëmje shfaqen sërish rreshjet e pakta të shiut dhe rreshje dëbore në zonat malore. Themi rreshje dëbore në zonat malore pasi termometri me gjithë një rritje të lehtë të vlerave do të qëndrojë në vlera mjaft të ulëta në mëngjesin e nesër në pjesën më të madhe të Ballkanit. Termometri qëndron në vlera nga 2 deri në 3-4 gradë, kryesisht në zonat veriore, ndërsa në jug të Ballkanit kemi nga 4 deri në 14 gradë Celsius. Në orët e mesditës termometri do të ketë vlera relativisht të ulëta sërish për gjysmën veriore rreth 14-15 gradë Celsius, ndërsa në zonat jugore maksimumi do të ngjitet në 24 deri në 26 gradë Celsius. Tedim një vështrim në kontinent, cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme dhe në fakt në shkallë kontinentin nesër kemi 2 stuhi ciklonare të vendosura kryesisht në zonat qendrore, por edhe në brigjet perëndimore të Europës, duke prodhuar stuhi mjaft të fuqishme të erës, sasi të konsiderueshme të rreshjeve të shiut për brigjet perëndimore, rreshje dëbore në zonat qendrore të Europës. Do të kemi Britaninë, e cila në gjysmën jugore të saj do të ketë rreshje me intensitete mjaft të larta, pjesërisht dhe vonë pasdite edhe në zonën e Alpeve do të kemi fuqizim të erës, sikundër edhe rreshje me intensitet të paktë mesatare, rreshje shiu, por kryesisht rreshje dëbore në zonën e Alpeve edhe gadishulli iberik. E ndarë nga veriu drejt të jugut, gjysma perëndimore do të jetë kryesisht me rreshje, me vranësira dhe me rreshje dhe suhi të fortë ajere, ndërsa mot i freskët, i ftohtë,
por rikthjellet në gjysmën lindore. Për sa i përket vlerave termike, në veri të kontinentit termometri ka zbritur në vlera 0 apo lehtësisht negative, po ashtu zbresin vlerat termike të mëngjesit të nesër në pjesën më të madhe të verilindjes dhe të lindjes së Europës. Ka një rritje të lehtë të temperaturave të mëngjesit pikërisht në zonën ku do të ketë stuhi dhe rreshje, por një rënje në orët e mëzitës. Nga 10 gradë në veri deri në 22-23 gradë Celsius maksimumi në zonat jugore dhe këtë herë për 24 orë në vijim maksimumi i takon sërish Ballkanit me 26 gradë Celsius Greqia. Ky është parashikimi i motit për 24 orë në vijim. Bashkë mirupafshim.